Operatorët e transportit ndërurban që tashmë e kanë nisur punën refuzojnë thirrjen e kolegëve për të ndërprerë shërbimin ndaj qytetarëve deri në zbutjen e protokollit të lëvizjes nga Ministria e Shëndetësisë. Do të vazhdojmë punën siç e kemi vazhduar si shoqatë kombëtare e transportit udhëtarëve ndër qytetet të Shqipërisë dhe ne punën tonë mund të ndaloj o qeveria o koronavirusi. Antarët e shoqatës së bashkuar kombëtare të transportit në disa qytete të vendit deklaruan se ata do të vazhdojnë punën sipas protokollit me 13 pika të përcaktuara për lëvizjen e udhëtarëve. Ne jemi detyruar të bëhemi policë brenda në autobus tonë, shqetësojmë shoferin, paturinën, se vetë njerëzit tonë undorim me këtë, çfarë do bësh ti? Me qëndrimet e ndryshme për protokollin, reflektojnë përçarjen dhe konfliktet mes shoqatave. Me ato kushtet na ka shteti, ne sot kërkojnë vazhdojnë punë, po duke përjashtojnë atë linjat corogate që sot kërkojnë protest. Por të dyja palët bashkohen në ndihmën që kërkojnë nga qeveria. Dhe kemi rënë dakord në 4 pika që na janë plotësuar. Jemi në negociata edhe për 2 pikat e tjera për akcizën e naftës. Inshallah, na i marrin në konsiderat dhe ne nuk futemi në grev, do të vazhdojmë punën. Transporti ndër qytetas nisi të mërkurë në pjesën më të madhe të vendit, ndërsa në Tiranë, urbanët ende nuk janë rikthyer në punë.